Në një intervistë për media ndërkombëtare, presidenti amerikan Barack Obama, pak ditë pas publikimit të planeve për reformimin e NSA-s, zgjodhi që të kërkojë edhe një herë ngjesë publike për përgjimin e telefonit të kancelares gjermane Angela Merkel. Përgjimi i telefonit të kancelares Merkel nga NSA ka qenë një gabim që nuk do të përsëritet kurrë më, ju premtoi u shpreh Obama.